goditet 18 baza që shërbenin për modifikimin, magazinimin dhe shitjen e armëve luftarake nga grupet kriminale që kryen krime kundër personit. Zbardhën 3 ngjarje kriminale me armë eksploziv të ndodhura më parë. Sekuestrohen arsenal armësh luftarake të llojeve të ndryshme, snajper, antitank, kalashnikov, pistolet, silenciator, radio policie e ushtrie, optik termike për snajper, pjesë të ndryshme për modifikimin e armëve luftarake, e sasi municionës luftarake, 7 automjete, 2 prej tyre të blinduara. Bien në pranga 5 persona dhe shpalle në kërkim 2 të tjerë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Strukturat për hetimin e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, me mbështetjen e strukturave hetimore në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, në vijim të punës për zbulimin, dokumentimin, identifikimin dhe kapjen e personat për të përfshirë në ngjarjet kriminale të ndodhura më parë, si dhe në kuadër të paranalimit dhe goditjes të veprimtarisë kriminale në qytetin e Tiranës, mëngjesin e sotëm, në bashkëpunim me SPAK dhe Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar kompleks. Në kuadër të cilit të këtij operacioni, nga shërbimet e policisë, pas vlerësimit të informacioneve të marra dhe hetimeve të kryera, u bë e mundur saktësimi, lokalizimi dhe goditja e 18 bazave që shërbenin për modifikimin, magazinimin dhe punizimin e armëve të grupeve kriminale në territorin e gjithë vendit. Po gjatë operacionit u bë lokalizim dhe kapje 3 personave për cilët SPAK ka lëshuar urdhën ndalimi dhe konkretisht Paris Prenga, Bledar Deda dhe Flor Abaz, si dhe u shpallë në kërkim shtetas Sokol Gjura, i cili është larguar jashtë vendit javën parë. Ndalimi këtyre shtetase u bë për arsye se këta persona së bashku me 2 persona të tjerë të arrestuar parë, Edmond Jamaku dhe Enver Jamaku, dyshohet se janë autor të ngjarjes ndodhur në datë 18 tetor 2019 në Tiranë, ku është tentuar të vritet me eksploziv me telekomandë shtetasi AB. Shtetasi i shpallur kërkim Sokol Gjura dyshohet se së bashku me 2 persona të tjerë të arrestuar parë, Edmond Jamaku dhe Enver Jamaku, janë autor të sulmit me armë ndaj shtetasit PP, ngjarja ndodhi në datë 10 shtator 2017 në rrugën Muhammed Deliu në Tiranë. Gjithashtu, këta persona dyshohet se janë autor të vendosjes së lëndës eksplozive, granatës dhe armës së zjarrit, si dhe të një sasi e lëndë narkotike dyshuar si heroin në banesën e shtetasit S, ngjarja ndodhi në datë 15 shtator 2017 në Tiranë. Në kuadër të operacionit gjatë kontrollit të banesës shtetasit Akil Kulla, i cili është shpallur në kërkim, policia ka gjetur dhe sekuestruar një arsenal armësh luftarake të kalibrit të ndryshëm dhe municion luftarak, konkretisht një snajper prodhimi fundit, 4 kalashnikov, 2 granatës, 1 pistolet dhe një pjesë për riparimin dhe modifikimin e armëve të zjarrit. Gjithashtu gjatë kontrollit u shtrua në banesën e shtetasit Bujar Jaupi me profesion tornitor, i cili u arrestua në flagrancë, janë gjetur dhe sekuestruar 25 silenciator për armë të ndryshme të prodhuar nga ky shtetas në tornon që kishte në përdorim në ambientet të banesës, një pistolet me mulli dhe qindra pjesë për modifikimin dhe riparimin e armëve të zjarrit. Nga kontrolli i banesës së shtetasit Sokol Gjura janë gjetur dhe sekuestruar radio si ato të policisë dhe të ushtrisë, një optik termike speciale për snajper, dërsa në magazin e këti shtetasi u gjendë dhe u sekuestruan 20 makineta të reja të loreve të fatit, 6 tavolina ruletash, një automjet i blinduar, se dhe një automjet i përdorur nga autori në vrasjen e mbetur në tentativ të shtetasit AB. Dërsa në banesën e shtetasit Paris Prenga, janë gjetur një armë zjarë pistolet dhe një sasi lëndësh narkotike së kokainë. Në banesën e shtetasit Flora Bazi, janë gjetur një sasi municionesh për armë zjarë, 2 qese me lëndë narkotike, kokain dhe një automjet i blinduar. Po në të kuadër të operacionit, nga kontrolli në banesën e shtetasit Arben Supa, me profesionin tornitor, policia gjetë një pistolet në një pjesë për dhe pjesë për silenciator. Për arsye hetimore, nuk bëjmë me dije të dhëna tjera, pasi operacionit vjohë për zbardhje në gjarëve tjera të cilët dyshohet se janë të përfshirë këta shtetas si dhe shtetas të tjera. Policia shtetit
është e vendosur për krijimin e një ambienti sa më të sigurt, duke parandaluar dhe goditur ashpër të gjithë personat që tentojnë të ushtrojnë veprimtari kriminale në fushën e krimeve kundër personit, në fushën e narkotikëve apo trafiku të paligjshëm dhe në këtë kuadër. Ftojnë qytetarët që të vijojnë bashkëpunimin e shkëlqyer me strukturat e policisë së shtetit, duke denoncuar çdo rast të paligjshmërisë në komisariat digital dhe në numrin pa pagesë 112. Ju faleminderit.